U rikthujem në studio pas kësaj performansen, dërka që tani është koha të flasim për librin arti i këndimit nga profesoresha Elife Podvorica Jashare, ku të, do të diskutojmë rrët librit i cili është promovuar më 30 djetor para pak dëtësh. Mirë më në profesoresh, fillimisht falimderit shumë që ardhët edhe që në asjelat këtë energjim pozitive me njënë në studio. Që shje fillimisht? Mirë më në gjesë, shumë për ftesën, mirë jam, mir Në kini... dëshiri, rda, në emision, ju falenderoj për hapsiren që ja keni dhonë librit, Falendiret. sepse është të rëndësishme që thjeshtë ta kemi një loj promovimit ti edhe në përmedja, i cilë nuk ka munguar, shtu që me dëshirë ka marrë në emision. Êshtë një libër që në mungon të gjithë në faktë, dhe sidomos në literaturën të cilën ju duhet studentëve, nëzënzve, të cilët studiojnë muzikën, solokëndimin, sa ku ju ka marrë këlliber dheri në përfundimin e saj, duke e ditë që është kogja i theluar si me anatomine shumë që ka tjetër. Uh, libri natyresh që kërkom punë dhe hulumtime, uh, pavarës është eksperiencës që e ki, që unë tash i, i arrit 33 vite, po thuaj, në në këtë, do më thonë, në fushën e pedagogjisë, mirë po nuk është kjo e tëra, është një lecim për shambullë si bëtë strukturimi dhe sistemimi, pastaj ajo kryesoria për mua ka qenë përshtatja e një, e libërët si do të akceptohet nga nivelli në të cilën neve jemi si, si komunitet muzikori, solokonktarve dhe pedagogve naturisht. Dhe aty jam munduar që është kur mirët, librin në dorë si nga anë e studentve, po ashtë pedagogve të jetë një loj doratësaku, një loj odhërëfy si se që ka duhet bët me instrumentin e këndimit, si duhet të kultivohet zëri. Kjo pjesë është pastaj një ajo anë, ajo bagajë, ajo rezonje që kam pas gjatë viteve, gjatë eksperiencës time, edhe në karienën artistike, por edhe në këtë pjesën e pedagogjisë momenti pëse kam zgjidhur tash e ju me herët, uh -huh. për shambull është edhe një rinder ata vendimtarët, për shambull, pëse tash e ju me herët, është për arsim se ti është ti personalisht si pedagog duhet ta kryosh një besim të kënjerëzit, duhet të prodhësh gjeneratat cilat kanë arritur suksese dhe tje ke fituar atë kredibilitetin që mund të jesh një pedagog i cili mundet edhe të shkruaj liber. Në momenti pëse kam zhjetë së ndoshta unë edhe më herët, do të kisha mund të bëj librin, është pëse thjeshtë nevojitet komuniteti i së lëkon këtarve, për shamëll numri që ka nevoj për të sidomës i pedagogve që ka nevoj të akin, akin një lojë libri të tjil të përpunuar në mënyrën cilën une e kam shtiluar atë branda dhe kështo. Me qënë isha, i pas luftës më qëlloj fati që t'jem pedagogja e parë në shkollën e mesme, prejnë Kjakova, deri me tani, dhe me thonë, deri me ditët e sotme, është edhe një lojë përgjëtsi nga anajote. Po ade... Jo vetëm ajo që për shambull puna që i ke kryur me student, me nëzënësit dhe studentët, me arritjet e tyre, mirë po thjesht tash kë, kjo periuda kër afrohet ka pensioni, duhet, mendoj që duhet se cili pedagog, se cili në fush vetën, të lërë diqka edhe në aspektin si shkrimi, do me thonë, si puna e libret. Dhe për këte jam, do shta jo modeste, por thjesht në gjem shumë e lumëtorë, Uhum. Se do të lëtë diçka edhe në formën e shkruar, jo vetëm... Në formën e shkruar, për sërri, gjatë kohë, sa e kemi shfletua dhe e kemi parë, është e përmendë dhe merët pjesën anë... anatomike. Po, edhe kështu që sa do që flasim nga një herë është shumë e pak nëse nuk vjen qoft me ndo fotografi ose me ndo një ilustrem. Si në këtë rasi ju e këni bënë në mënyrën përfektet mundshme edhe kështu që është shumë alet edhe onë nëse nuk merë me muzikë që kur ta ledzaj me ditë në një farforme se që shkon kjo pjesë edhe me pasë më të qartë. Eh, me ilustrimi i, i fotove do me thënë ka qenë pikrështë kjo që e thatë jo sëpse në momentin kur ledëzon, nuk mjafton teoria nëse nuk e ke parasysh një vizuelet ashe dhe foton, sëpse fotoja nuk harohet. Ajo registrohet dhe në basë saj dhe Për shambull, tash ne i kemi aty organet e primarjes, që janë mushkrit me kretë ato pjesë të tjera, dhe në momentin që në zënë si ose studenti e shef për bërjen e tyre, formen, pozicioni që duhet në bëhat qatë frimarës frimëzirës, së është një proces jashtë mase i rëndësishëm tek solokënktarët, atër është kretë më ndryshe, kër e ka i pas shirimin para vetës e ti, se si duhet, si duken ato dy fasullet e mushkrive dhe pozita atyre, si duhet që ndroj, është është kritë, diçka tjetër dhe është një lecim jashtë mase i madhë, edhe për pedagogun që më me te, por edhe për vetë solokënktarën që i kryen punën. Pra, definitivisht i ka mungu literaturës një, një libri t'il, por profesoresh, kur pritët që libri me ju në, në literaturën e nëzënzve, që ata me fillu me njerë dhe me ledzu edhe me pas në fakt të obligush këtë libër? Shpresoj që do tjetë mirë kuptimi nga ana e organeve ministrisë, po. që t'hy në kurikullat e shkollës, me qënëse është në një farformi do mësë do shumë, se nuk kemi nuk kemi pas dhe në, si në këtë moment, si do mësë në këtë formë. Ndo shta, për shambull, edhe Tirana e pjesa tjetër shqiptare e kanë trajtuar në do një, në do një, në do një qështja apo në do një problematikë të elementeve, të komponenteve që kanë të bëjnë me këndimin, mirë po jo në formën cilën unë e kanë bërë, Dhe besoj që kjo, në bas të aso që ka reflektuar libri që është në momentin e parë kur e kanë kuptuar edhe kolegët, por edhe njerëzit e tjerë, ka, e kam mirëpritur jashtë mase mirë. Për shambull në promovimi që u bë në pikresht në prak të vitit rin, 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 të rinë, në rrimit të motmoteve, thjesht e kam pas bindjen që njerëzit nuk do të vinë për arsynë se ishin një natë para vitit të mm -hmm. rinë dhe se cili me obligimet e veta, mirë po ishte numri atë që i madhë, sa thishtë unë djeva jashtë mase e nderuar dhe e lumëtor për mirëpritjen që ju bëni një, një dishka të tjilë. Do me thonë, kjo të motivon dhe tjep të kuptosh që nëse njëri u punon dhe e krynë dhe tyra në aty ku, ku e ka dhenë kontributin e ti, uh, mirëpritesh nga komuniteti ju dhe ke reflektim shumë pozitiv nga jo. Shtu që shpresoj që ky libri imë, do tjetë një farforme një një smetar i të tjerve, për shambull i, i dhe i studentve, kur në master në tema që i, i kanë, për shambull, shtjelojnë, sepse në qëto, më së them kapitull, po nën kapitull që i ka libri, mund të ndalësh dhe të huljumtash, sepse kjo puna e, e këndimit artistik është shkencë më vete, Për shambull, e kuptoj së dhe pedagogët që mirën me ta, por nuk e kuptoj audienca. Deri vëmë, për shambull, të ne, unë e kam hazvet atë, atë fenomen, për shambull, qysa audiencës ka me ndu që ti vetëm bërtat, e ki aftësin me bërtit. E nuk e dinë që kjo është një shkenë se cila duhet mënyrë të përpikt që ajo pjesa anatomike ku është në kapitullën e parë uh -huh. të funksionaj në një rutinore që ta rrihet a tingulli i lartë, pas ta i vinë ato tjirat problematika të që duhet në njërë sakt dihen dhe të përpunohen, të përpunohen me përkushtimin matë matë. Për shambull të kryosh, të bësht një këngtarë, një solo që arrin të, të këndosh në për opera, e të këndash muzikë artistike, nevojitën minimum një 15 vite me përkushtim të jazakonshëm. Asë njëherë kjo nuk e doron një ngejtë që si në shkëputje përduhësh në njëre krejtë kontinuitive të t'i krysh edhe ushtrimet edhe t'a krysh punën me pedagogën që ke, me ekipin të cilën e ke afer. Asë njëherë, për shambullë, nuk mjafton të një profil i solokonktarit, nuk është e knaqme që aj e kreu fakultetin, i kreu studimet master dhe tash e ka kry punën një, këja ok, është një punë që të Besoj që në shtëpet keni pasër kritika pozitive që ka ja bashkëshorti, duke ditu që është drejtër i Filharmonisë po. Kosovës, po dhe vajza cila është një solokonktare shumë e njërë që është arta jashore. Këtë razë, dhëtë ju përfasaj me një tjetër detaj, <laughs> sepse personi e parë që e ka di që mami është ka shkru në liber, ka qenë djali. Uh -huh. Djali është në studime në Berlin, aktualisht, dhe kërë e ka kuptu që mami po shkru në liber, ka qenë jashtë mase i, i fasësionu me, me këtë preokupim të mami dhe me këtë vendim, dhe drejtëm një thonë ka qenë një motiv jashtë mase i madhë mandej për mua, se kam pa qfarë qëfar po shkaktoj fmi të fmitë e mi. Mm. Pas taj, të arta më vonë ka ardhë informacioni dhe kure ka kuptu që mami nuk është ka bëm plan program ashtu si që kam reklamu, por është ka shkru në liber, atër vërtit ka qenë shumë e gëzushme dhe ka prit me një kështu, me një, me një Fatis, satisfakcion shumë të madhë për arsyn se e, ajo është e vedeshme që ka nevojë, ajo tash ka reflektu në ndryshen nga ona e saj profesionale, plus edhe kam pas edhe për shambull momente kur më kanë dihmua në ndonjë një shtjelem, ose ma shkort, ma gjatë, jo kjo, jo ajo, jemi konsultu në aspektin profesional, Kasil, shambull, shambull, ka siel për shembol edhe për shemboj ka shkulla vetë në Berlin, cilin e ka kry nga eksperienca të profesorve të vetë, ose në i moment të ki nevoj të konsultosh me dikend se thjesht ka që është jemë brenda që nuk mund të tjetë vetë me jotja. Mm -hmm. Dhe është konsultuar dhe me profesorin dhe citate, e vetë po. për shambull Berlinit që e ka pasë, e kam pas fartë një, një farë loj... Kroatë djatë krojnë e djatë dhe një një farë që më ka thish një më po edhe më ka më ka kontrolu që farë si po shkonë, do më thonë, e suria, ato që jenë qitën libera, jenë regullë, është kjo ma prioritare, kjo e dyta, do më thonë, artën e pasën si një loje bashkëpuntore profesionale, shumë profesionale, pas taj kërërdi momenti që u kry libri, ajo e mori atë iniciativen që të botohet, sepse e ka atë apsin që edhe të komunikoj me njerës edhe është interesuar, dhe me thënë dhejnë momentin e fundit kërë libri ka dalë prej botimit. Për mua ka qenë lëcim njështë mase i madhë, sepse mendoj që për autorin është ajo pjesa kryesori që ti e shkruve librin edhe kjo pjesa tjetër duhet me funksionu vetë, tash nuk funksionon vetë, por dhësh me i ecë mbra për edhe ati procesi. Cilat kanë qenë komentët e njerëzve, kemi po një numër të madhë, të njerëzve që kanë orë në promovem, të cilët janë profesionistë kësaj po. fushë, edhe cilat kanë qenë ato komentët e tyre, por edhe atyre të cilët e kanë lezu? Komentet e para, më të them që kanë qenë njështë mase pozitive, uhum. dhe dritëm e ju thonë, aty e kam kuptune sa kam atë respektin, sa ekzoj respektin të kolegët e të kjo fusha, bota e, e këngtarve artistik, pasta i kam pas konsultime edhe me zyshat të tiranës, me kolegët cilat kemi bashkëpunuar gjatë viteve pas luftës, jo me koncerte, jo ne i kam ndërgu në zonësit e mi atje në studime, për shambull dhe e kam pas atë, e kam pas në një farë kam hullumtu se qëfar do të ketë, qëfar reflektimi do të ketë nga anë e tyne, mund të them që e kam pritë jashtë masë e mirë. E kam pritë me shumë pozitivitet, bile me, mështë them, edhe me admirim se përgudzimin që e ka marë, sepse vërtet kjo është një fushë është një, më të thëmë, një ocean e profesional që duështë të qasësh edhe në formën shkencore, shumë shkencore, edhe në këtë anën më ndetë përdeqme që duhet të ushtrimet e kryta pjesa. Kjo kryt është aftësi e kreativitetit tënë pastaj. Për shambull, mua si pedagoge nuk mjafton që i kam 30 vjetë eksperiencë, nuk është mjaftushme për në zënësit dhe studentet të mi, sepse se cili është individ në më vete dhe se cili individi ka ato karakteristikat e vetat cilat nuk mjaftojnë ty, dosh me hulëmtu, dosh thjesht të ti organizmin e ti ta hulëmtosh dhe ka, se cili ka ato problematikat në natyren e vetë zërit e të kultivimit e i ka shpicitin, disa e në më shpit, disa më në nga dalë shumë, disa kam problemat të disa të tjera dhe ti kredush të kesh hafësin të menagjosh ato. Profesoreshi përmendet të dhe në zënëse që disa prej tyre kanë shkuar për të studiuar jash, në Tiran, por edhe jashtë vendit shqiptar. Kështu që ata zakonisht apo zxedhin vetë që marë në këto në drejtimin e së apo ndonjëherë po e kanë edhe të imponuar nga prendrit. Se kur të është të imponuar, nuk është që mundët me pasë dhe shumë sukses, ndo është pa e dorë që i vogëlë. Të na, fatë mirësesht, drejtëm në ju thënë tash në pas luftës vinë fmitë cilët e kanë familjen intelektuale, i kanë përindrit shumë intelektual, dhe ata naturisht shusht dinë atë pjesën edukative tjetër të afrojnë fmive tyre në maksimumin e mundor edhe këtë pjesën dinë që ta menagjojnë jo me, jo me imponim, po thjesht me dëshirën e tyre sepse dheri sa vjenë aj momenti kur fmia përcaktohet që të vejnë në drejtimin e solokëndimit hullumëton shumë fusha tjera, si që janë kurset e gjuve, lojmi i kurset që ka, që miren me sportin, me baletin, me fusha që i ofron Kosova, i ofron qëtëti i Prishtinës, dhe thjesht fëmija kur përca këtove që dvej vjen plotësisht me dëshirën e ti. Rallë ndonë ndo, ndo një ras që është përca këtu dhe e kuptonë ma vonë që nuk po hecë ose nuk është aja fusha ti dhe duhet marë tjetër drejtim kam pas edhe kësi në cilët më vonë, për shamëllë qatë viteve të punës me te, e kam, e kam para pa që kënë nuk do të bëtë një solë kënëktar me qëfar me ato dëshiren që ka ardhë, dhe jam mundu që t'i gjindet një fush tjetër ko ajë do të ndijet shumë mirë mm, dhe do t'a japë kontributin më ndejë, sepse në Kosovë kemi shumë drejtime cilat kanë qenë të mangëta, të pakta, të me thonë dhe për shambullë e kam rastin me dirigentën, e cila dhe në momentin e fundit, dhe në moment fundit e kemi marrë vendimi që ajo të shkojnë në një dritëm tjetër dhe jashtë mos e ka dhe kontribut, kontribut madhë, si dirigjente po e zonë, mos e një dritëm tjetër. Dërsa këta në zonë si cilët kanë talent dhe mund të punosh lirisht me ta dhe kanë potencial që garanton sukses, ma të të ardhmen, drejtëm ju thanë dërisa plëtsohën në këto, janë plëtsu kushtët Kosovë, institucionet për kace kulturore, atëherë dëshira e ka qenë që të shkojnë jashtë. Ata që e kam pas mundësin, që të tecin jashtë, sepse vendi huaj përveç e ka atë eksperiencen e madhe, shumë shekullore në këtë lami, i ka dhe mundësitë e kanë shtëpinë operës, kanë por atë shumë. Por që të kërën në Kosovë për të kontribuar për sërinë? Naturesht, që të kërën për të kërën për të zyshës në atë formë që pa tjetër të këthehen, edhe shumica këthehen, ose edhe nëse nuk këthehen, kanë bashkëpunim me këto festivalet e muzikës klasike që në kryuar nga shumë muzicientët tona, shumë të zonjat, cilat e kanë marë atë iniciativë dhe vërtit kanë dhënë kontribut jashtë masë, sepse përveç që i kanë pasë mundësin të cilin figura shumë artistiket njohura në përbotë, kanë, kanë kryu hapsirë për artistët tonë, sepse në momentin kur ti nuk e ke shtëpinë operistike, nuk e ke institucionet kulturore ku ti jep, e jepe e shprej vetën të ndë, të me thana e është një barjerë që të limitan ty dhe në një farforma e ndikon shumë të rinia dhe naturisht të shumë e naturisht që mandeja ta të, kri, të lypin hapsira jashtë, për shambull të shkojnë. Edhe ajo është shumë punë e mirë për neve si popullë, sepse thjesht për mes tyre ne promovohemi si shqiptarë që jemi, i promovojmë ato vlera tona, talentin ton, dhe nuk mund të akënkojme për këto 20 vite, për shambull gjitha to figura që kanë dalë, edhe të studiojnë, po edhe kanë betë jashtë, mund të jemi lirë shumë krenarë. Profesoresh, cilat janë planet e juja për vitin 2023, keni me fillum, me, me vazhdu me putimin e tjerë të librave, me shkundë një librë tjerë, sepse definitivisht se cilit nga ne a i duhet një liber i til në sirtarin, po, në bibliotekën tonë në shtëpe. Drejtën me ju thonë, për 2023 shën ka plot plane, se ashtu po, është natyra e profesionit që ti mundësën planet, jo garat, jo këtu mbrendat, kryo është diçka interesant që s'ka qenë më heret. sa i përket kësaj punës literaturës, është edhe një detaj tjetër që mungon shumë të një, si, si si libri, si kuj si libri, li, për pa. shambull më nga jo pjesë, e që është për shambull në kjo ka të bëjmë e literaturën cilën e shfridzojmë ne, kemi shumë pak literaturë shqipe që egziston, po jo ajo që na duhet neve në kurikula tona shkollore e studenteske, nuk mja, janë shumë avangardës se që i ka mundësit në zënësi për shembul, se që i ka potencialin edhe të arriturat e teknikus vokali që ti këndoj ato pjesë, Atëherë, ideja ka qenë që të bëjt dishka që shkanë dhe pru tjerë, për shambull, solo këngët e Mozartit, ose të Shubertit, kompozitorit Gjerman, që shumë një orë, ose to që janë të arreqme për kurikulat e shkollës, të për shtatën e gjuhën tonë. Mm -hmm. Këtë detaj e kam fillu qysh kur kam punuar jashtë vendit, dhe e di që ka gjuha jonë, thjesht që a Shqipe është është vlerësuar si një gjuhë jashtë mase muzikale. Dhe me thonë Mozartit, kur këndohet Shqip, t'inglon shumë muzikalë e fiton uhum. një bukuri tjetër, një sharm tjetër ajo së lëkon nga ti për një gjuhë tjetër për shambull që është bërë. Dhe këte e kam, pasaj e kam këtë detaj e kam përdore edhe të nëzansit, pa të regu që është përshtatja nga ona ime, për shambull i kam thënë nëzansit, a, a të provojmë gjuhën tonë, hajtë shojmë që shpo t'inglonë kompozitori caktuar për shambullë, Pa. Dhe kur i ka këndu në gjanë, si, o, oh, profesorisht, sa bukur, se për më njëherë është ambientu, do me thonë, unë naturalizu, a i këndimi ti, vokali unë naturalizu me diçka që po e njefë, sepse pastaj kjo është botën veti, që e kam shtjelu në detaje në branda libri, që e konsideroj që është shumë e rëndësishme, e kështu me radhës, pedagogë o përveç duhet ta ketë ato profesionale në kultivimin e zërit, duhet pa tjetër të një edhe gjuhë të huja. Gjuhën e kompozitorit që ti e pregadit me nëzënësi, sepse duhet saksisht ta dish për shambull gjuën Gjermane rokjet përveç fjallve që duhet i dish ka ka këndon zanë si tja së qarosh atina duhet në detajet ta dish për shambull si shqiptohet ajo konsonanca që se cilja gjuë i ka mandej specifikat e veta shtu që pedagogu duhet edhe atë në ta zotroj shumë mirë që tjeti sukses shumë në punën e ti pedagogjike me në zanësit. Profesoresh, falim shumë për kuon, edhe që nuk keni pritu me ardhë, falim dherit se shumë. Jemi emisioni më nxezit, edhe Ska që probleme. nuk keni pritu me ardhë, shtu që falim shumë, shumë një uruajmë shëndat, se pare, edhe po aqit një vetë me plotë sukses. Gjithashtu edhe juve shumë, shumë, shumë punë të mbarë dhe mbarësi për vitin 2023, dhe edhe njëherë falim dherit shumë për hapsiren që i keni pushtuar librit. Falim shumë, e me rritan. shumë. shumë.